Mirë, jemi në pjesën e dytë. Duhet sigur koha për fluturon, por do diskutojmë aq sa mundemi. Do dalemi tek hyrja më e re dhe fermerja më e re në fermën VIV, artistja Himena. E bën interesanta. Po, dhe unë njëjtë si publiku dje, u zhyta në Instagramin e saj për të parë se çfarë kishte bërë për para hyrjes në fermën VIP, se kështu është para dhe pas, çfarë do ndodhi tani e shkruan historie, çfarë ka ndodhur më parë shkruajnë portalet. Kështu që mësova pak që është një karakter shumë i guximshëm, madje pata dhe një komunikat me një gazetare të Kosovës dhe më tha që është një vajzë e cila nuk i trëmpet syri, që do thotë ka shkuar mirë për llogaritur aty. Edhe e pam, edhe me batuta që hodhin prëmjen. E trazoi pak në studio. Edhe se si u qas me gjithë fermerët të tjerë, por Albina di shumë për Himenën. Tani Albina do më zbulosh, sepse emri është vërtet interesant, është i pa dëgjuar, nga njëherë na ngjante pak si emër grek nga njëherë. Mua më duk si spanjol, kemi pas serialin Pasionet e Fshehura, ka qenë një gocë shumë e bukur me emrin Himena. Por në fakt, jo, kjo është vetëm emri artistik, sepse unë jo, nuk quhet Himena, por nëse kërkojmë në kretë rrjetet sociale emrin e vërtet, nuk do t'a gjejmë, po e zbuloj për herë të parë, sepse unë edhe kam pas fatin me taku para 3-4 vitësh, kam pas një intervist me të, ajo e Samir është marrë me rap, po sikur nuk është dëgjuar kjo, sepse donë të me e tregu pjesën se është shumë e manqme dhe ka shkrujt libra, gjë që akuma s'kemi pas fatin mja pa librat. Për krejta ta sy e vash emri Himenës në fakt është Ibrahime Sherife. Ibrahime Sherife, po. Emri sa i vërtet. Përse të shonë të klibrat e sa? Urdra? Që janë shkruar apo jo? Nuk e di, për shkak që ka fol shumë për ato dhe ne nuk kemi pa akoma asë një gjë, por është pak po e sigur që tekstet e të gjitha projekteve i ka shkrujt vetë. Do me thënë e ka njësë karjerën pa ka shumë si shumë rap artiste në Kosovë me muzikën rap, por diçka ndodhi rrugës dhe i ka nda bashkëpunimet në fakt rrugët me menagjmentin që ka bashkëpunu. Më dukë se një hyrje lezeqme me qenë sa te kemi pa dhe në një format tjetër, në një reality show në Kosovë. Është mundu dhe atje, po kam bet në hije sepse pjesmarësit të tjerë kanë qenë shumë të famshëm se ajo dhe dashëm duhet me pranu këtë pjesë që duhet me pas fansa jash në mënyrë që bajnë brenda. E dipë se kemi ne për qëmëri ka ishtë lartë, atë pak të ne të dy këtu, sepse la pa fjalë, dy nga njerëzit që janë ndërgazetarët më të mirë në këtë vend. Edhe Sonilën e pash, që nuk po komenton dhe gjatë, dhe Keli pati një moment që unë zbrazë. Ma dhe edhe Fioral ban beti një moment, sepse e nga të smoj drejt për drejt nësë duke parë në studio. Që shë nuk kanë tëllu me personajët e tjerë. Nisa, si e shikon këtë, se fillimi mbarë gjusë ma punës, thonë. Në fakt, çdo zgjedhje që ne bëjmë njëtë lidhet me tiparet tona të personalitetit. Dhe unë dëgjova që është një vajzë si patrëmbur, është një vajzë si të një gjërave në balë. Që do të thotë, ndoshta kemi të bëjmë me një individ i cili vendosë qëllime shumë të qarta dhe nuk do që të iki jashtë këtyre qëllimeve pas një arsye. Por ka diçka, këta individ zakonisht ka një munges fleksibiliteti. Për shkak se ka një qëllim shumë të fort dhe shumë madhor dhe duan të arrin me se zbën, ka një munges fleksibiliteti për rrugët që duan t'i qojnë aty, sepse kanë mundjen vetëm të këqëllimi dhe kjo mund t'ja zbeh pasaj të gjitha ato elementët e vegjël që ndodhin rrethërotull për t'ka për situatë dhe për t'i përdorur në favor. Sepse ndonjëherë guximi nuk është shumë i favorshëm, pavarësisht se ajo i njeh, i ka parë dhe i njeh dhe i di kush janë pikat e forta dhe pikat e dobta, por sërish qasja ne shohim që gjëja është ndryshme. Pra gjëja ndryshon çdo ditë. Qasja e fermerëve ndryshon çdo ditë. Dhe fakti që ti futesh duke treguar që shikoj se erdha unë, kjo është një sfidë shumë e hapur dhe kundërpërgjigjen ne nuk e dim, sepse sipas studimeve, ne deri në 42 ditë mund të aktrojmë dhe pas 42 ditëve ne dalim në veten tonë të vërtetë. Që do thotë, ne ende fermerët nuk kemi njohur tiparet e tyre të vërteta dhe të qëndrushme. Tani do të fillojnë të dalin. Pra, janë maskat. Pikërisht. Që tani do me thënë, do fillojnë të dalin dhe tani kanë filluar debatet, po ta vini re, tani kanë filluar debatet, sepse është mënyra e bashketesës e atil. Dhe ty të vjen një element nga jashtë, që të thotë, shiko, erdha unë, më kushtoni mua vëmendje dhe pyetja që automatikisht vjen në vetëmbrojtje është, okay, po kush je ti, se ne kemi kaq kohë që jemi këtu. Dhe kundërpërgjigja pastaj mund të jetë shumë herë më e madhe, por duke pasur parasysh që kemi një individ që ka një qëllim shumë të fortë, sa do arrit ju përgjigjet gjithë secilit prej tyre. Çfarë më bëri përshtypje Albina mbrëm në hyrje
pyetjen e Himenës ishte, kur u pyet në qofë se është single, dhe ajo tha, tre javë në mua jam single. Dhe pasaj në momentin që u bashku ambjenteve të fermës, ishte Dionisia i që e priti. Mendon që mund të ketë diçka midis Dionisit edhe Himenës. Himena e tham pak më herë një vajzë, sy pa trembur, dhe tha, kam ardhë në këtë lojë dhe jam all in, jam e përfshirë gjitha. Urojmë që të ditë të mbaj, sepse na kemi qenë shumë prezent në një treg qoftë mediatik, qoftë muzikor, apo komitet artistës që e nisin karjerën me shumë vrull, jo apin gjithë shka dhe më pas konsumohen. Ta shqofim se shka po mundohet ajo me japë, në një reality show tjetër nuk arrit me korë suksese, sepse ka pas shumë ma të lashe me u përshtat. A mund të plinoj një vetëm për të arritur të kyqëllimi që rinisën atë të pak më parë? Do shta po, për sa do jetë gjatësia. Ajo e kuptan, përshpek që nuk e besaj, sepse duke njërë karakterin, ajo mendoj që i do më shumë qunat gangsta dhe jo Dionizin i cili... Se nuk është Dionizin gangsta? Jo, me atë sa kam pa nuk mduket. Mduket shumë... Kina si djallë gangster në Fermo VIP? Nuk e dishtë të thamë për këtë fjesë, shumë i caja të martuar dhe me më fmi, kështu që nuk e di, por që nga rastet në të tjera show nuk ka një gjatësi këto. Janë shumë të pak të qiftet, vetëm nëse për me embri finalën, po prapë se prapë publiku është aji që do i vlerësoj për më të e përse dhe prekën kur flasim në gazetarët, ama nuk mendoj që do lindë një lidhje me styre, jo. Oke, le të shohim një intervistë rëmbyrë vetëm pak minuta për pare se e të futi në fermën më të famshme në Shqipërin nga gazetarja Gjoana Ndosi. Të shohim qëfar nga ka thënë si ishte dhe njëre emrit lutem Ibrahime Sherifi. E ndjekim. Dojmë së bashku me Himena Sherifin e cila është fermerja mërë e Fermës VIP. Përshëndetje, Himena. Përshëndetje. Si ndjeni tani që do mërë një pjesë të Ferma VIP? Ndihem shumë mirë, shumë rehat. Ke ndonjë arsye pse po merr pjesë pikërisht te ferma? Po, më pëlqejnë gjërat e fshatit dhe dua të eksploroj më shumë. Besoj fermën e ke ndjekur. Cilët janë disa nga personazhet që të kanë pëlqyer më shumë nga ekrani? E kam ndjekur, jo rregullisht, po e kam ndjekur dhe më pëlqejnë. Nuk mund ta specifikoj diku, po janë gjithë mirë atë anën e tyre. Po ndonjëri ndoshta që nuk është se të pëlqen shumë edhe nuk të ka lënë një impakt të mirë nga ekrani. Jo, s'kam ndonjë. Për jetën personale, ke dikë që të pret jashtë, je dashuruar? E dashuruar çdo ditë, po në personin e njëjtë, domethënë në veten time. Po mirë, pretendon që të krijosh një lidhje dashurore, pse jo në fermën tonë? Unë jam një shpirt i lirë, çe të vi, le të vi. Pra nuk është se keni kompleksa. Jo, s'kam fare. Cila është këshilla që të kanë dhënë sonte para se të futesh në fermë? Je fort dhe mund t'ja dalësh. Dhe kush ta dha këtë këshill? Motra. Çfarë pretendon që të bësh në fermë? Pretendon që ta fitosh fermën apo thjesht do të hysh që të marrësh një eksperiencë të re? Normal të gjithë futemi aty për të fituar, po mendoj që edhe po se fituam çmimin e madh, prap diçka do të fitojmë, kështu që jemi të gjithë të fituar. Çfarë të vi, le të vi, ta ime nga kështu që i dhemi dhe ne. E, duke një vajzë shumë ambicioze, edhe nëse smarim çmimin e madh, diçka do fitojmë, tha. Mos do shtë Albina... Për që farë i kështë të fjallë? Po, tamam, për që farë i kështë të fjallë? Mos do shtë të të rikëthej të regu të fuziko? Nuk e besoj. Duhë qënë se tentoj, nuk rezultoj ashtu si që ajo donte, dhe tani po shfrydzo një apsirë me shumë vëmëndje nga publiku, që të rikëthej të regu të muzikor, strategi është, kemi parë shumë vipa që e bëjnë këto. Ndo shta për të marë më shumë më ndjekësa në rjetën sociale, në mënyrë që ato të përkëthej në le kur të bëj marketing. Sepse moshën cilën veç Himena e ka, pa dashtë me përmend me pa tjetër, por që të rinis për sëri një karjerë në muzikë, si do mas me muzikën rap, nuk e besoj që do i shkonta. E tham brëm moshë, nuk është se kështë problem të apo. Si do mas me thumbime, me gjëra është problem, sepse na e në Kosovë i thojmë disa. Disa, po dhe ne disa. Ka kalu ajo kohë e disa, dhe kështu që... Ka kalu arë thua. Tani duhet ta marrësh famën me meritokraci dhe me punë të mirë dhe materiale muzikore. Gjë që pak e bëjnë dhe pak janë ata dhe lumë si ata që arrinë me mbajtë. Po, se di, mu duk shumë e guzimshme, ta është shofim të shka për në ofran. Nuk ka bërende 24 orë në ferë më vipër. Nisa, tha, ishte një moment që komentu e sitë, por shkruani, një Valeriku, një Valererdi. Pra e pan si Valeri në versionin Vajz. Përse e krasojnë, apo për guzimin që ka si karakter? Shiko, se Valeri si po, mu sa dojnë të gjë. Leta shofim fermën si një familje. Si një familje ku ka disa antarë aty brënda. Dhe në momentin që ndodhë që babai nuk jeton më,
Pritshmërit janë që të vi djali i madh, tradita e tregon që djali i madh është ai që zëvendëson figurën e babait. Dhe është gjithmonë i shinjëstruar që ky vend të plotësohet ashtu siç ishte, dhe nëse derivon pak ose sjell ndonjë risi, nuk është se pranohet shumë nga pjesa tjetër, e aq më tepër edhe nga komuniteti, sepse thon po e çon ndoshta familjen më poshtë, ndoshta po të ishte babai i gjallë, familja do të shkonte më mirë. E njëjta gjë ndodh edhe këtu në filozofi. Kemi të bëjmë me largimin e një figure e cila ishte shumë prezente. Ishte një individ që Valeri ishte shumë prezente, ishte ai që krijonte debate, ishte ai që përfshihej me ato tonet e veta, me stilin e tij. Dhe ai vend u duk sikur ishte bosh, pra nuk iku një personazh që nuk kishte asnjë impakt, iku një personazh që kishte impakt. Dhe guximi i shumë i madh që tregon fermeria tjetër i bën ata që thon, "Ok, ky vend tashmë do zëvendësohet." Pra, një figurë do zëvendësohet sepse ai vendi nuk duhet të ribosh. Derisa të mësohen të paktën 2-3 ditë, derisa të mësojmë largimin e Valerit, gjithmonë do të gjejnë individ të tjerë, po të shohim komente, do të gjejnë individ të tjerë që gjithmonë do të thonë ja po bën si Valeri. Pra, gjithmonë është skema mendore që na orienton drejt identifikimit të një personazhi me vendin e dikujt tjetër që u. Lisa mendon që do i friksohen fermerët Jimenez për lojën që ai do zgjedhë të bëjë? Hyrjet e reja zakonisht bën trazimin e rutinës, që do të thotë prandaj mendoj se Agai bën hyrjet e reja, se bie në një gjendje rutine, dhe që të mos bjerë në një gjendje qetësie dhe rutine, fut një element tjetër që ata sërisht të fillojnë dhe të angazhohen me një fenomen të panjohur. Por unë mendoj që ata janë mjaftueshmërisht të zgjuar, përderisa kanë arritur ta mbajnë veten e vetën nën kontroll gjatë gjithë kohës. Unë kam idenë që ato do ta blejnë më shumë, do ta vlerësojnë më shumë dhe më pas do të fillojnë të kuptojnë nëse duhet t'i trëmbën apo jo. Në këtë pikë që ajo ka hyrë, nuk mendoj se ka trazuar asgjë brenda për brenda shtëpisë brenda. Një lidhje e mundshme? Ajo që pyetën pak më parë dhe Albinën midis saj dhe Dionisit apo dhe dikujt tjetër, se nuk e di pse nuk themi ajo dhe Buçko për shembull. Po mund të ndodhi edhe ashtu. Ideja është varet se me çfarë qëllimi janë edhe fermerët brenda dhe individët që shkojnë nga fermerët që shkojnë nga jashtë. Do të thotë, nëse dikush shikon që i ka rënë potenciale, sepse ato janë në matje të vazhdueshme nga publiku, janë gjatë gjithë kohës në korrent, se ideja është që kur flitet në prime nga jashtë, ato edhe frymëmarrjen e tuaj apo të publikut, ata fillojnë dhe interpretojnë, sepse çfarë bën izolimi? Të bën hipervigjilent, pra të rrit nivelet e vigjilencë, të bën më alert. Dhe diçka që mund të duket normale, ato fillojnë dhe e marrin si sinjal. Dhe nëse dikush aty nga djem të shikon që ka nevojë për diçka ndryshe dhe mund ta vendos fokus për të pasur një marrëdhënie me një person tjetër, gjasat janë që të jetë Jimena, kjo që vjen e re, sepse aty janë ndërtuar disa marrëdhënie. Pra janë marrëdhënie shoqërore, të respektit, mosha e të tjerë e tjerë, dhe me banorët aktual është pak më e vështirë që të fillosh dhe të kesh lidhje romantike. Pra ose ka nisur ose pak e vështirë të nisë. Dhe çfarë do bëhet? Do përdoret një personazh që vjen nga jashtë për qëllimet personale, ashtu si kundër nëse Jimena tek ai qëllimi i madh që un fola, ka që okay, mund të krijohet një lidhje romantike për të kaluar sa më gjatë, mund ta bëj, por un nuk dua të heq edhe faktin që aty në mënyrë normale mund të ndodh pjesa e një pëlqimi dhe një flirti, jo, sepse ata vetëm njëri tjetrin kanë. Pra që do të thotë kur ti bashkëjeton dhe ti je i shkëputur nga gjithçka tjetër, sigurisht që fillon dhe ke nevojë për afeksion, për ngrohje emocionale, ke nevojë që dikush tjetër emocionalisht të plotësoj ty. Dhe kush më shumë se sa një partner, se aty motra dhe vëllezër nuk mund të bëhen sepse është loja në mes. Dhe partneri edhe për hir të impaktit, po edhe për hir të presionit social, edhe për hir të faktit që gjithçka që bëhet shikohet, të paktën deri në fund të lojës është i detyruar të mbajë lojën. Kështu që janë shumë element që ata mund t'i bëjnë për të krijuar një marrëdhënie romantike. Yes, Jimena akoma nuk ka bërë 24 orë që me hyrjen e saj, loja saj do shihet, do jemi këtu për ta diskutuar, por si fillim Alma, do na duhet të shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe për të rikthyer me pjesën e tretë të fundit për ditën e sot. Ne Renisa të falenderojmë shumë që ishe. Busulla jon për sa i përket shëndetit mendor sot. Faleminderit. Ne shkojmë në publicitet.